Lori Hoxha tashmë është në një lidhje me Vizbera, aktarin e me sa duke çifti kanë vendosur për ceremoninë e dasmës të udhëtojnë drejt Meksikës. Nga miqtë e saj flitet se Lori dhe Visi do të organizojnë dasmën në një nga hotelet më luksoze në Meksiku, do të jenë në rreth 40 të ftuar. Dhe ndjekësit që kanë reaguar kanë qenë të shumtë, sa do e ftoi Lori moderatoren Arbana Osmani, duke kujtuar se dikur ishin mikesha të ngushta. Kujtojmë se Arbana dhe Edi në dasmën e tyre kishin të ftuar të gjithë familjen Hoxha. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.